Selamu alejkum, shikues të nderuar, mirë se takohemi së bashku në këtë edicion të radhës të emisionit të Drejt për Drejt, si çdo të premte të mbrëma tek emisioni për tejtë sërimës. Në shoqërimin e si zakonisht do të jetë Hoxha Krem Audi, me cilin do të flasim lidhur me disa thënje që Hoxha i ka publikuar kryesisht gjatë kësaj jave. I dëshirojmë mirë se ardhe Hoxhës, mirë se ardhe Hoxhë. Mirë se takohemi. Thënjën e parë do e kemi veçuar që ta lexojmë dhe ka të bëjë me burrërinë apo me bashkëshortët e mirë. Keni shkruar ti, burë, që pretendon se je bashkëshort i mirë. Kur i ke bërë gruas tënde dhurat të befasishme për herë të fundit? Keni apostrofuar që kjo nuk ka të bëj me Valentinin apo të ngjashme. Thjesht ka qenë rasti. Po. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Bujar, statusi i burris provestierash fitohet kur njeriu martohet. Po mendoj, kjo është një aspekt. Edhe shpeshherë i thonë, deri sot kjo qenë djalë, sot i e burë. Pse është kjo? Për arsye se është sprovë e madhe, e rëndësishme, jo e rëndë gjithsesi. Së është edhe e letë. Së është edhe e letë, bravo. Po është sprovë e rëndësishme se si po sillet njeriu me bashkëshorten e vet. Dhe më ka ardhë një, si me thonë, një moment edhe kom di nevoj me publiku që të pyetje. Kur i ke vojë gruës të ndë? Një pyetje sfiduse për shumë burat. Shumë sfiduse, po. Sfiduse, jo se, po e zom, se për disa mundet me qenë pyetje e cila e qetë në shesha, janë burat mira apo jo. Për disa tjerë, ata munden me qenë burrat mirë, kjo është një finesë që ndoshta i mungon burris ty, në finesë, dhe më thë një detaj jo i rëndësisë vendimtare, mirë po mundet me bo më të bukur burrnin e tyne, kur ata kujdesen përveç tjera është edhe për detajin e dhuratave. Të njëjtën thonje, e njëjta thonje është publiku pastaj edhe në faqen time zyrtare në Facebook, edhe ka pas komente, më ka pëlqy një komenti një personet i cili kishte thonë se nuk është prioritare, po e parafrazoj, nuk e kom majtë mend, dhe më thonë në tonësi, por thot nuk është vendimtare me i ble gruas dhurata, po me rëndësi është që ti ndihmosh në punët e shtëpisë, në kështu me radhë, do të kishte përmend disa gjëra që po i mend janë të rëndësishme edhe janë pjesë e burrnisë. Çfarë kupton se dhuratat janë të lloj-llojshme, nuk... Jo, une aty veç po mendoj ajo e ka plotsu këte, mirë po ajo është vendimtare, ato, pa ato si e burë hiq, do thonë nëse njeri ju... Mirë, hoqë këtu përmendën dy nocione, do të ishte mirë që ti ndajmë burë edhe bashkëshort. Sepse bashkëshort mund të bësh, por jo burë në atë kuptimin si kurse e kemi trajtu edhe maherët. Po mirë. Kjo është shumë me vend, është ti më ke destabilizu, se tash po menojnë që o dashtë me shku ti mashkull, që pretendon si e bashkëshort i mirë, nëse të me u po burë, kalzo kur i ke po dhurat për jetë fundit grus të ndër. Ta është një thanje tjetër. Po, e për javën e arshme e baj. Po mendoj, sahi, po për atë arsye e filloha bisedën me faktin se statusi i burit është kur njeri u martohet, mes tjerash, edhe tash pretendon se je bashkëshort i mirë. Je bo bashkëshort, po a je i mirë, as je i mirë, e tregojnë vepra tua dhe e tregojnë sjellja jote. Nga se bashkëshorti ose burri e ka një pozicion në kuror, i cili është pozicion në një farë mënyre, mos të them më i favorizum, po si pozitë është më e lartë për shkak të mundësive që Zoti ja ka dhënë. Po mendoj, burri i ka do përgjegjësi që i ka për shkak të natyrës së vet, është më i guximshëm, është më i fuqishëm, është më rezistent, është më kështu me radhë.
por kjo e përsi është mirë të, të përdoret ashtu si duhet, të shfrytëzohet, por është shumë keq, edhe shumë jo burnore të keq përdoret. Që shumë njerëz në emën të burnisë në një farë mënyrë e keq përdorin pozicionin për t'ju bë zullum grave. E zullumi është në forma të ndryshme, ose duke mos ju adhon hakun, ose duke i keq trajtu. Dikush ndoshta nuk e keq trajton grun, po hakun nuk e jep ashtu si duhet. Që, sikur se u përmend shembulli pak më herët, në punë të shtëpisë nuk i ndihmon, duke menduar se këto punë të shtëpisë janë përgjegjësi e gruas. Realisht, na thonë edhim se martesa është një lloj kontrate, por nuk funksionon me detajizime, nuk funksionon me cikrime, nuk funksionon me atë logjikën e po kjo është punë jotja, kryet e se unë punët e mia i kom kry. Për shembull, më çu burri më thon, "Qyre gruan e harçin e kom prun në shtëpi, ça kom pas mundsi, kom punu, jam lodh, i kom fitu me njerëz, kom pru bukën e kom pru, këta ato çka dosh, tash qysh e përgatiti është puna jote." Realisht, kur jemi detyruar me shkru obligimet, edhe detyrat, edhe punë, detyrimisht kemi me ndatë që shtonë në përkatror si obligime edhe detyrat burit, si punë të burit edhe, edhe detyrimet grasë. Mirë, por nuk do të me ndatë me vi, se islami nuk i ndanë me vi. Masane nëse dojmë me u frimzu për burni, një detyrimisht kena me amarë shambull burin matë madhë që ka njoftë njerëzimi, a jeshtë i dërguar e Allahot, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, i cili ka bo punë të shtëpis prej matë thjeshtave. Ka qepë, ka harnu, ka fshi, ka regullu shpi, ka mjel. Qka ka në nëqmuse në këto punë. Ndërsa ne sot, që shjetojmë ne sot, unë mendoj se rallë kemi nevoj me bo punë të kësaj natyre, ose s'paku jo të këti niveli, me kepe dhe me harnu ma mërmenja mua dhe gratë s'po harnojnë. Të mërmalli me pa njëri me harna, të mërmalli në atë kuptimin nuk shë. Por nuk prish punë, për shembull njeriu, në një moment caktu me e marrë me hekuroz vetë këmishën e vetë, shembol, ose me eshtru vetë sofrën për të ngranë, ose me equ sofrën, ose... Jënë gjona këto të cilat, kur e kom bo këtë pyetje, kom mendu se këto që ka folëm dhe rishtash janë, dhëtë me qenë etap e te i kalume. Njeriu me i regullu, me i pas të regullu me këto punë, zatën kjo pyetje, u drejtohet vetëm atyne të cilat këto punë të e detyrimeve, obligimeve, punëve, detyrave, ndihmesave, solidaritetit, madje, ma te përse kaq edhe me bashkëndje emocionalishtet të ngjashme, këto i ka kapitull të përfundum, do thonë ka marrë notë kaluse në këtë aspekt, e tash, si kur me thonë, ka diplomu në fakultet, tash masterin do të me bote tema qysh me i bote dhurata grus, madje dhurata të befasishme, se nëse gruja një mujë ditë ose dy mujë ditë e lypë një sen, edhe burri e prolongon deri sa një moment, hajtë thotë se po ja blej, ajo më nuk ka dhuratë, është kërkesë. Dhe çfarë roli luan këtë rast dhurata, është diçka specifike është? Po, sepse edhe në anën tjetër, ndoshta do duhej të themi se edhe nga anë e gruas duhet bëhet dhurata, pra dhurata duhet të jenë të anasilta, apo jo? Dhurata, para se me e qitë në rafshin burr-gru, dhurata është një faktor i cili ndikon pozitivisht e ushqen dashurin, e ushqen, e rrit, e kultivon. Ma dje, jo vetëm në mes bashkëshortëve, po edhe njerëzit në përgjithsi, sikur se ka thonë i dërguar i sallallahu alaihi wasallam, të hadu, të habu. Bëjni dhurata njëni tjetërit, do të ushtohet dashuria ndërmjet vete. Nëse e ke një vla, ose e ke një mik, ose një koleg, nëse i bën një dhurat, gjithsesi konsiderata e ti për te ka me qenë më ndryshe, më cilësore, më e ngritur. E tashtë mos flasim që Allah i madhruar, natyrshëm ka bot dashuri, o gjale bejnë e kumë me vëtë dhe te më rahme në bashkëshurëci edhe në kuror, ka bo, thotë Allah, ka bon mes juve dashuri edhe mshirë të ndërsil. E tashtë paramendoj e dashuri eksistente e cila shumë e madhe, të ushqete dhe të kultivohet edhe të fuqizohet edhe me një dhurat. Tash kush duhet të bëjë dhurata? A bën vetëm burri dhurata? Jo, dhurata bëjnë të dy palët. Po se cilë e bënë si pas mundësive të veta, tash. Normalisht. Nëse burri punan e gruaja është shtëpijake, anvise, ajo nuk mundet me i ble burrit
telefon ose shtrejt është fjala ose ort shtrejt ose kështu me radhë. Derisa burri nëse punon edhe ka një buxhet të vetin e nuk e dëmton buxhetin e familjes, ka mundësi. Ne normalisht. Do të thonë të bëj shpenzime të tjera. Nuk do duhet dhuratat po, kuptohet vetëm në aspektin material sepse është shumë e saktë. Mund ta bëj ta zëm një ëmbëlsirë të preferuar të burrit, një ushqim të preferuar. Po zotën gruaja 2 apo 3 herë në ditë spaku i bën burrit edhe familjes dhurata. Sa herë përgatit ushqimin, sa herë shtron sofrën. Të ne, mas andeja ato ritualet e mas bukës, qaj, kafje, gjonat ndryshme, kush i ban këta? 90% i bojnë nonat krye familjare që jenë bashkëshortet aty në burave të krye familjarve. Dhe më thonë, ajo i ofron, i bojnë dhurat fantastike krejt familjes disa herë në ditë. Mes tjera është edhe burit. Dhe sa herë në shkon mendje që ajo është një dhurat, ajo është një kontribut. Shumë e madhe. Mas andej, dashurin që ofron gruja, unë mendoj se Allahu, si duket, ashtu i ka kriju më të ndjeshme dhe më senzitive femrat, edhe si grua, edhe si non, edhe si familjare, në çfarë do lloj pozicioni të qoftë, ajo ofron dashuri më shumë se pjesa maskullore. Për shembull, nëse janë dy bashkëshort, nëse smuret burri, unë mendoj se gruja më shumë i rrin gati, se sa që do t'i rrinte gati burri gruas nëse ajo do të ishte e smur. Ose nëse smuhet fëmija, na e dim se kush është ai personi i cili rriton natën pa gjumë, nuk e bojnë me ndryme. Interesant është kjo punë, bujar. Nuk ndodh, nëse ndodh mund tjetë rallë dhe kjo absolutisht nuk qënë peshë në këte që ka po flasim, po smuhet fëmija, nërët të natën rrinë qutë për me u kujdes për te. Në asë një mënyrë nuk i thotë burit qobre burë ndronë pak se u lodha. E bonë me shumë vullnet, e bonë ku e gjenat energji. Është interesante. Edhe për këtë arsye pra ato dhurata dhe ato mirësi që i bojnë gratë, po mendoj se janë të shumta. Pa. E tash ne në situata caktuara mundemi me i shpërbly spaku me mirënjohje. Kur them mirënjohje, me audit për nderë, me i falënderu. Çka prish punë për shembull me bosh prehi, edhe unë apeloj fuqishëm. Që të gjithë ne burra fëmi të nanave, burat grave, po nëse edhe prinder jemi, për shembull i kemi vajzat moshrritur ose i kemi rejat, kushdo që i ka në për shtëpi. Çdo hizmet që i themi, që e bojnë shtëpi, çdo shërbim, çdo punë që e kryjnë, pse mos më thonë të lumshin durt ose Allahu të shpërbleft ose falënderit. Nëse ta ofron një gotë ujë, e mos flasim më një familjare, një anvise e cila e përgatit ushqimin, e servon ushqimin edhe i thret familjarit t'u bën, hajdeni, se oshtru sofra, edhe në fund me u qu e kemi obligim, na thonë dim, jemi fetar, e themi elhamdulillah, ose themi elhamdulillah e ledhi ata ameni hadha. Lavdi, takon Allah që më ursheu me këte, hani pëse s'kom pas mundësi vetë me e ba. Po, a e prish burnin, me i thonë, oj fisnik e t'lumshin durt. Allah të shpërblet se e paske knaq këtë ushqim. Po mendoj, është shumë stimulim edhe knaqësi edhe për... Dhe kjo komunikim, në këtë rast edhe dhuratat e forcojnë raportin me të bashkëshortëve më shumë. Po tash paramendo... Po edhe familjarëve, në përgjithësi pastaj. Qëka i bën raportit e kunder ta? E kunder ta, qëka i bën raportit? Më ullë në sofer edhe me këshyrë grunë mral. Edhe me fillu me i gjithë vrejtje, në ushqim, e pas ke bo kështose, e pas ke bo kështose, e pas ke bo namen. Qëka i bën raportit? E myt atë vullnet. Edhe kjo që e bën të kundër, e bën sigurisht që e fuqizon shumë atë relacion edhe atë afërsi. Kalem tani tek një thënie tjetër, dhuratat tim e gjonë edhe raportet me bashkëshortëve normalisht, të më gëzosh me një fjalë, derisa jam gjallë, është më mirë se sa të më vajtosh me 1000 fjalë pasi që të kem vdekur. Kjo thënie si kritik për njerëzit që është taze, hala nëzetë, bojarë, se sot është publiku mas dite kja, nëse përmendoj e kje parasysh. Neve, si kur është bo, më së themë regull, po është bo shprehi, njerion, derisa e kemi në mesin ton, nuk e qmojmë gjithaqë. Si kur fillojmë, ose ta qmojmë, ose ta duam, ose të nadhimset, ose t'ja dim vlerën në momentin kur në besim pa te. Do thonë, vdes filani, edhe fillojmë na me thurë lavde prej momentit vdekjes ti, para se me u varos, e te vore,
e të pamën sa jamajm, lavde, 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 filoni, masha Allah, thuti, ajo në mërëvlat qëta njerëz, ajo në qëta njerëz njëtit që i kompone që, dirisa ka qenë gjalla i rahmetlija, nuk e kanë qmu gjithaq. Mirë është etike për të vdekurin me folë mirë, edhe është etike gjithashtu që të vdekurit mos mja përmend të metat, na këtë kemi të meta, edhe kemi gabime, po të vdekurit s'paku mos mja përmend. Mirë po, është etike o vla, derisa është gjallë, mja ditë vlerën, edhe për këtë arsye, ma mirë t'i gëzëm me një fjallë derisa e më gjallë. Jo me më lavdu, nuk është qëllimi me më lavdu, po mos më idhëna, mos më nëzi jetën, mos më ofenda, se ma thëni kur të vdes, ti kemi folë ato fjallë, po unës nuk i ndëgjaj, unë nuk ndikohem për i tyne. Ndoshta, mund edhe të mbajnë dobi, pasi që të kemë vdekë, se në një farë mënyrë ti e dëshmitari Allahut në tokë mirë, po pse me ilon nga fjallët e mira për njën e tjetërin veç pasi të vdesim, ose veç të vore, ose veç në të pamën e ti me i thonë. Asë banë me folë për njën e tjetërin mirë, ma dje prapë po themë, nuk të më skuptohet kjo veç si e insistim për të lavdu njën e tjetërin, po pse të më silemi mirë me njën e tjetërin, e pse të më si flasim bukur njën e tjetërin, e pse të më si interesohemi për disponimin e tjetërit, derisa e kemi gjallë. Nga njëherë ndoshta, derisa, kështu për ndryshe, derisa bashkjetojmë me një mirësi, shëndeti ose çka do të qoftë, për një kohë gjatë fillojmë me haru pastaj ndjesin se sa i çmueshëm është shëndeti. Një njeri cilën e kemi pranë, ndoshta nuk ja dim vlerën, për shkak se e kemi pranë edhe kur të na vynë, ai është aty, ai na gjendet aty. Mirë, po ndoshta është mirë në situatat caktuara ti mbyllim sytë për një qast, edhe ta paramendojmë atë njeri se nuk e kemi ma. E në momentin që i hapim sytë, ai prap na shfaqet aty, atëherë besoj se do t'ja dim vlerën më shumë, edhe do të themi, ha, gjallë që nka, let, ta du, edhe ta qmoj, edhe ta ruaj akoma ma tepër. Deri sa është mundësia gjithësësi. Sigurisht kjo për zotët e mendjes. Vazhdojmë me një tjetër thënje, më pengon shumë kur zhgënjimi i bën disa të thonë se nuk ka mbet gjë e mirë në këtë botë. A një mend nuk shohin bardh, apo mirësia ka mbet vetëm në vetën e parë. Keni cituar një hadith, kush thot u prish dunjaja, ai është më i prishuri. Po, a do të thotë kjo se gjërat do të shikuar kolektivisht dhe jo individualisht? Kjo do të thotë edhe ashtu, po përveç tjerash do të thotë edhe gjërat nuk duhet përgjithësu. Po mendoj, njeriu gjatë jetës ti ka shumë arsye për të qenë i zhgënjur. Mhm. Do të thonë gjatë ditës ndoshta disa herë na ndodh që të kemi arsye që të zhgënjehemi. Mirë, pa zhgënjim duhet të mos lejojmë të dominojë, të bëhet dominant. Të mos lejojmë që ai zhgënjim të përfshijë çdo gjë në jetën tonë, nga se sa do e vështirë që të jetë jeta, në te, me gjitha te, ka edhe gjonat mira. Kështu që... Hadithi gogjaj drejt për para, drejt. Para hadithit, unë mendoj se njerëzit e zhgënjim janë dy loje. Pa? Ose s'paku, kështu mund të themi për momentin. Njëni loj është aji që për një mendë zhgënjimi i amun, edhe shëndrot një pesimizëm agresiv në jetën e ti. A njëri si njëri mund të mos jetë i keq, mirë po ja që nuk sheh kur gjo mirë në jetën e ti. Dhe për këtë arsye ka orë kjo pyetje, a një mend nuk shohin bardhë, do thonë shohin vetëm zi. Nësa kategoria e dytë janë disa të cilët çdo gjoje përveç vetës i gjenë vretje. Dhe për këtë arsye e kom bo pyetjen, apo mirësia ka mbet vetëm në vetën e parë. A thu, veç unë jam i mirë edhe këtë tjertë janë, do më thonë, kur flasim edhe kur vlerësojmë, nuk banë, nuk vynë, nuk është në regullë, kështu, ashtu, nuk i adel, nuk ka aftësi, nuk din. Do më thonë, disa njerës... Të këtirë të bënë pjesë e këti hadithi pastaj? Ta është të regoj, po, sigurisht. Disa njerës, sikur, duke i zhvlerësu ose nënvlerësu të tjerët, sikur tentojnë të ngrisin vetën. Mendoj se kjo është e pa qëndrueshme dhe e pa logjikshme. Ndërsa hadithi, hadithi është interesant se i ka dy verzione, por të dy verzionet janë interesante dhe lidhen me temën tonë. Unë e kam përkthy hadithin vetëm në njërin verzion. Thotë i dërguari sallallahu alejhi wasallam, thotë men qala halaka an-nasu fa huwa ahlakuhum. Kjo është verzioni i përkthyer. Kush thotë janë prish njerëzit, ai është më i prishuri.
Versioni tjetër thot men kale heleken nasu fe hua ehlekehom, kushtat janë prish njerëzit, a i ka prish. Do thë njerëzit janë të mirë, po ti po i konsideron të prishur. Në të dy rastet, është e pa qëndrueshme, edhe e pa pranueshme, që njeriu thot u prish dunjaja. Dunjaja nuk prishat. Dunjaja nuk prishat. Mund të prishat diçka në te, pjesërisht. Mirë po me gjitha te, dunjaja prej se ekziston ka pas mirë edhe keqë, dhe do të vazhdoj të jetë kësisoj deri në fund. Në fund, para se të shkatrohet, ndoshta do të dominoj e keqë edhe për këtë arsye në base edhe shkatrohet dunjaja. Mirë po të themi, ja, njerëzit janë prish. Nuk kam me të sot ma me i besu askujt, thonë disa. Ose thonë, nuk kam me të arsye me jetu në këtë vend. Ose thonë, njerëzit jenë botë pabes. Ose thonë, njerëzit jenë botë kabullgji. Këto e në kretë shprejhje, gabim. Nuk janë këtë njerëzit kabullgji, as nuk janë këtë pabes, as nuk janë prish kretë. As nuk u ka humbë njerëzit lëku e humanizmet gjithve, as nuk janë botë kretë të pandershëm, për kundra zi. Ka njerëz të mire, ka njerëz të besueshme, ka njerëz korekt. Do thonë, nga do që të silesh, mundesh me i gjithë. Por, nuk do të me u bo me përgjithsu në të keqen, mm-hmm. se pasta je ti aj që i ke prish, ose je ti më i prishuri, por në anën tjetër edhe nuk do të me u bo si kur aj në atë batutën që e tregojnë për dy persona që kanë shku në një vend, do thonë, dy bit një personi, dy vlazën, mm-hmm. edhe njani ka shku vesh të ato vendet ku frekuentoj njerëz dhe mirë, a tjetëri ka shku vesh aty ku frekuentoj njerëz dhe këshin, dhe kur kanë ardhë i ka pyt baba, qka pat, a njani ka thonë, valla, kretë ishin njerëz të mirë, a tjetëri ka thonë, jo, valla, kretë ishin njerëz të këshin. E plako e kuptan se ky ka frekuentu atje ku rrinë të mirë, ky ka shku atje ku frekuentoj njerëz dhe këshin, edhe në basta saj e kanë marë për shtypjen. Pra, njerëzimi edhe realiteti është diçka që po mendoj e te i kalon dimensionin e perspektivës sonë edhe ta saj ku ne qarkullojmë edhe që ka ne i shohem. Pa. Të një radhës disa zemrohen kolaj, pajtojnë zorë. Po të ishte e kundër ta, do të bëheshin shumë burra të mirë. Do të mbetëshin njerës, që të sësi. Kjo një cilësi njerës dhe të fuqishëm. Po, njerëzit të bujar janë disa loje në këtë aspekt. Dikush po e man, është më i përmbajtur, mm-hmm. zemrohet fështirë. Por, në shumicën e rasteve të këtillët edhe pajtohen fështirë. Tash kjo fakti se pajtohen fështirë është dobësi njerëzore. Mirë po, e ka një përparësi se edhe mu zemru nuk zemrohen për gjithë shka. Edhe, që me thonë, ajo llogaria e përfundimtare e këtyre njerëzve, delë se me gjithë atë janë njerëz pozitivë. Disa të tjerë zemrohen lehtë edhe pajtohen lehtë. Mm-hmm. E zemrimi i lehtë edhe i shpejtë është e metë gjithsesi. Nuk e di si del hesapi i këtyre njerëzve, ani pse pajtohen lehtë edhe shpejtë, por nuk do të thotë se e kompenzojnë atë mangësinë edhe dobësinë e të zemruarit shpejtë edhe lehtë. Disa zemrohen vështirë e pajtohen lehtë. Këta janë më të mirë. Zemrohen vështirë, do në thotë se e qesin, po menoj, e manifestoj një dobësi njerëzore e cila është e natyrshme, së mundet njeri ju me u bo me lache, i përkrym. Mirë po është vështirë me i zemro. Po kur vjen puna, e shohen se nuk i avlen me qëndru në vazhdimësi të zemru, me dhe pajtohen kolaj, mendoj se këta e njerëzit më të mirë, nërsa më të këqit janë ata cilët zemrohen letë e pajtohen vështirë. Do thonë, kolaj është me i zemru, kur vjen puna me u pajtu, zdojnë me u pajtu, këta janë matë këqit. Tash, njerëzit, si kur të zemroheshin fështirë e të pajtoheshin kolaj, do thënë e kundër të jasaj të parës, do të ishte shumë e mirë, do të mbeteshin njerëz me të metat që janë evidente, do thënë do të mbeteshin njerëz gjithsesi, mirë po do të boheshin shumë të mirë. Vazhdojmë tutje. Pse duhet të gjelozojmë njerëzit për një gjithë cilën Zoti ju a ka dhenë? Ajo që është e jotja nuk i shkon as kujt dhe as jeltës. Do thotë, Zoti nuk ta mori ty e t'ja japa ti. Në gjithë atë, njëri jo është lakmitar, dëshiron e dhajt këtë, sigur tjetëri. Po, vështë kjo nuk është gjelozia. Lakmia dhe gjelozia dalojnë. Gjelozia, qka është? Gjelozia nuk është të, apo hasedi, ma mirë me i thonë, smira, zilia. Nuk është të dëshirosh të keshë edhe ti qka ka filani. Ajo është lakmi, është njerëzore e natyrshme edhe kur gjëtë keqës kante. Gjelozia dhe edhe smirë
Hased është të mos dëshirosh ti për vete atë mirë, po të të pengoj edhe të uresh pse filoni e ka. E kjo është shumë e pa logjikshme, se ti nuk fiton kurrë pse filonit kom ju djeg shtëpia. E ka ndërtu një shtëpi të mirë, edhe ai ziliçari, Hased Xhiu, thot ju kallë ta e shtëpi. Çka fiton ti nëse i djegët atë shtëpia? A të kesh ti dëshirë ta kesh shtëpinë sikur të fëmijët tënd, a edhe më të mirë çka dëmtohet fëmijët, kur fare të keqe nuk ka. Për këtë arsye, do të më mendu këtë punë, këtë çka kemi ne, do të më përjetu si dhurata të Allahut fuqiplot, si begati. Dikujt Zoti i ka dhënë pasuni, dikujt i ka dhënë dituri, dikujt i ka dhënë, po mendoj, respekt. E dojnë njerëzit edhe e respektojnë. Rregulla është pse duhet me na pengu, pse duhet t'i xhelozojmë njerëzit për një gjë të cilën Zoti ja u ka dhënë. Ja u ka dhuruar çysh ka dashur ai vetë. Ashtu apo themi ne që Allahu është sovrani, bën çka don, po, do të më pajtu me këtë punë. Ajo tjetra pastaj që e bën këtë punë akoma më të qartë. Është se Allahu atë që e ka caktuar për ty, nuk do t'ja jap tjetër kujt. Por edhe atë që e ka caktuar për tjetër kënd, nuk ka me ta dhënë ty. Nuk e merë Zoti pe i teje mja dhënë tjetërit. Pra nëse e ka begatu filonin me pasuni, pse s'il është sikur me kona e pasunia jote, sikur me ta pasmorë Zoti ty mja dhënë ati. Ose qka do qoftë tjetër, dijen ose të nxashme. Për këtë arsye, e njëri ju do të me qenë zemërgjer edhe me zemërgjersi, me bindje në Allah në fuqiplot e te i kalon këtë ndjesin e gjelozis të cilën nga njerë, për shkak të shkujdesjes mund të apërjetoj. Angazhoje vetën me gjëra që të bëjnë dobi, po mbete i pa angazhuar, do të të vinjë mendime të këqija. Ashtë e pa muhush, me mendoj qdo njëri prej neve e përjeton këtë kur, për shembul, nuk i gjenë vetës punë, ose ka kohë tepër. Sigurisht që në situatat të mungesës aktivitetit, ose në situatat të pasivitetit, njëri ju fillon të mendoj për gjanat të ndryshme, edhe mendimet, nuk kemi një qasje të plot në mendimet tona, nuk kemi në gjendje të kontrollojmë ato. Mund të përvijen edhe mendime jo pozitive, pra. Për këtë arsye, kur thojnë energji negative, energjia negative në mes tjera është grumbullohet e njëri ju për shkak të pasivitetit, jo vetëm fizikë, po mund tjetë edhe, po mendoj edhe intelektual edhe, ku e dihun, po mendoj... Rëndësishme njëri tjetë aktiv. Tjetë aktiv edhe të përpichet të bëhet i frytëshëm, i dobishëm për vetën, për familjen, për rrethën. Në situatën e këtil nuk ka me pas kohë edhe apsirë. Apo edhe më mirë të bëj një punë që mund të ketë mangësie, defekte, por që është punë, se sa të mos punojnë fare. Se sa tjetë pasiv. Po, sigurisht që po. Çdo punë që e bën njeriu, ajo detyrimisht do të ketë mangësi, çdo punë që e bën dikush, detyrimisht do të gjendet dikush që mund t'i gjej vretja asaj pune, se është punë njerëzore, nuk mund të jetë e përkryme. Mirë, po më mirë është të punosh me tmeta e me gabime, sa më të vogla që është e mundur, se sa të mos punosh fare. Ai që nuk punon, zakonisht ata që kshyrin edhe gjejnë vetëm vretja, ata s'punojnë, për atë arsye kanë mundësi të shikojnë të tjerat. Por te mungesa e angazhimit, te pasiviteti, te ndaja pa dobi, pastaj edhe djalli e shfrytëzon atë hapësirë për me mbjell farën e mendimeve të këqija. Edhe një thënie po e lexojmë: kur ka pak fjalë e shumë vepra, punët janë mirë. Në të kundërtën, hipokrizia i ja merr anën sinqeritetit. Fjalët edhe veprat duhet të jenë të balancuara, ashtu që njeriu të flas vetëm aq sa është e nevojshme e të veproj aq sa është e mundur. Do thonë të flas aq sa është e nevojshme, të veproj aq sa është e mundur. Do thonë të flas pak e të veproj shumë. Kjo është esenca. Nëse ndodh e kundërta, njeriu vepron pak, ka kohë dhe hapësirë të flas shumë. Fjalët kur nuk e kanë, apo jetojmë ne këtë nivel? Sigurisht që po, sigurisht që po. Dëgjojmë shumë fjalë. Nga se fjalët kur shtohen shumë, kur flitet shumë e veprohet pak, fjalët mbesin pa bagazh. A bagazhi i teorisë është praktika, bagazhi i fjalëve janë veprat. Edhe para mendon njeriu i cili, po mendoj çdo njeri pa përjashtim, që e ndëgjën diken duke u trumpetu vlerave, ndërsa në realitet e një se kjo njeri nuk ka vlera.
Ai flet për vlera, fjalët mund të jenë shumë të çelluara. Mirë, po ato te ti, te unë, te filani s'kan vlerë për çfarë arsye? Pra ashtu thon ky njeri me konë që ka bindjen këto fjalë, mas pari i kish përjetu ose i kish jetësu në jetën e vet. Pastaj nëse ka shumë fjalë pak vepra, atëherë hipokrizia gjithsesi mundet më marr anën sinqeritetit. Për çfarë arsye? Për arsye se veprat në mas të madhe e ushqejnë sinqeritetin, ndërsa të folurit tepër e të mos vepruarit është një manifestim, po mendoj një manifestim i shumë konkret i hipokrizisë, gjatë cilën Allah i madhresham edhe e ka qortu edhe nuk e dha. Faleminderit tash për pjesën e parë. Shikues të nderuar, në vazhdim do të shkëputemi për pak shaste, rikthehemi pas pak për të mirëpritur juve. Vazhdojmë tutje miqtë dashur, jeni duke shoqëruar me emisionin Përtej të Serimës, jemi drejt për drejt dhe tani e dini, është koha që ju të na telefononi dhe të i drejtoni hoqës me pyetje, apo edhe me ndonjë koment lidhur me atë se çfarë ka folur në pjesën e parë të emisionit. Derisa të mbri telefonata e parë, nuk e di nëse është në linjë apo jo, është regjia? Jo, nuk është, do ta lexojmë një mesazh. Thot një shikuese, jam shumë e sprovuar, me shumë operime, jam e smur, shkur të them, po burri më jep shumë shpresa, Zoti e shpërbleft, më jep kuraje, thot, më ndihmon shumë, ndoshta edhe s'mund t'ja kthej të mira që mi ban. Pra është një mesazh i madh. Alhamdulillah. Lumë ti që kia si burri, edhe luma i burë që për një mend e ka sprovën tënde, edhe gjendjen tënde shëndetësore, mundësi për me shpreh burnin e vet edhe me ardh puna që ne tash publikisht mi e bo muhabetit, s'ka rëndësi me njoft edhe me dit me amër e me mbi amër, kush është, për arsye se mbi të gjitha duhet ta kemi parasysh se njeriu identifikohet me vepra, jo me amër edhe me mbi amër. Kështu që unë them, njerëzit kur lidhen në kuror, lidhen deri sa ka thonë Zoti, një jetin duhet me pas përjetësisht, sa të jetë jeta. Por gjatë gjithë asaj kohë nuk kam me këqyr, a e kam obligim, a se kam obligim me e bo një punë. Jo, ti e kje detyrë këtë punë, se kam one kështu me radhë. Do të thonë, duhet një përkushtim i skajshëm, i bashkëshortëve në dërmjet vete, dhe në përmjet kësaj, s'ka dyshim se arjet kënaqësia e Allahut fuqi plot. Edhe kjo është, do tjetë synimi i se cilit musliman. Vazhdim tani kemi telefonatën e pare, mirë presim. Alo. Mirë mbroma. Aleikum selam, po, urnani. Ngjyra e kaltës, a është haram për muslimanin? Qëfar dhe me thani e ka ngjyra e kaltës, qëta për dhe me gjithë? E kaltër. Po, dhe si ka për dhe me gjithë. A ka ndonjë kuptim? Nuk ka ngjyra e kaltës ndonjë kuptim të veçantë. Sikur të gjitha ngjyrat, a është haram muslimanin, nuk është në asnjë mënyrë. Vazhdojmë tutje, kemi një pyetje, thotë, a bën parët e zekatit mi jep dikujt i cili ka borxhe, thotë një shikues. Po, është përmend në njërën prej kategorive të atyre që mund të përfitojnë nga zekati, u elgarimin, edhe ata cilët janë të mbytur ose të zhytur në borxhe, fjala është për ata cilët kanë borxhe, nuk kanë mundësi me i kthy. Nga se sot, sikur se funksionojnë dunjaja, gati s'ka njeri që s'ka borgje, po shumë për e tyre hinë borgje me mundësit këthimit, sikur trektari, për shanë që merë malë me pagest afatizuar e kështu me ratash, edhe i ka borgje, po ati si takon zekati. Zekati i takon ati cili ka borgje, nuk i adel dot me mbledh ato të hola për me këthy borgjen, band t'i ndihmat për i zekatit. Vazhdojmë tutje, thotë të hoqë nderuar, keni thënë se surja El Bekare ndihmon në përmirësimin e raporteve në familje, a bën të lexohet me ndërprerje sepse posa kam nisë ta lexoj Kur'anin. Shkurt një përgjigje, pastaj kemi një telefonat. Okej, okay, hajde pranojmë telefonatën e klasit. Atëherë inkuadrojmë shikuesin, urnoni. Alo, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Dhe dashtë në zi kogjen, a egzistojnë në këto sehiret, magjia zirë që thurët? A egzistojnë? A është vërtet që egzistojnë to, edhe dashtë në pytë, a është mund të përmet sehiret, dhe kështë përmet që faj magjisë zirë, më të bodi që ka të keqen shëndet? E qartë. E kuptuam. Po, rëtë surës El Bekare ishte të kujtë, që falimderit për telefonatën. Surë El Bekare pa dëshim që ka një vlerë jashtë zakonisht të madhe.
është surja më e gjatë e Kur'anit, madje në te ndodhet edhe ajeti më madhështor i Kur'anit, që është ajetul Kursia. Në te ndodhen edhe njëna prej dy dritave që është dhënë pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, që janë dy ajetet e fundit të surës El-Bekare, dhe si tansi prapë e ka një vlerë, nga se kur lexohet në një shtëpi, shejtani ikën prej asaj shtëpie, leximi i saj sjell shumë bereqet. Duhet kujtuar në shpejtësi gjithë ato që është thonë, që ka ardhur në hadithe, pastaj ditën e gjykimit surja El-Bekare dhe surja Ale Imran do të dalin për t'ia cilë rrugën besimtarit e kështu me radhë. A bënd lexohet në shtëpi me ndërprerje, duke qenë se sigurisht është sure e gjatë, edhe unë mendoj se një lexues i shkathët i Kur'anit, jo fillestar, lexuesi i shkathët i nevojitet afro një orë gjysë për ta përfunduar. E le mo ai i cili nuk është i shkathët në leximin e Kur'anit, që i vijnë shumë, e që është thuja e pamundur pa ndërprer me përfunduar. Kështu që lexohet, lejohet me lexu pjesë-pjesë derisa ta përfundosh. A ekzistojnë sehiret, thotë, dhe a mund e dikush me të ekzistojnë sehiret, magjia e zezë. Magjia e tëra është e zezë, nuk ka magji të bardhë, edhe magjia e tëra është në funksion të keqbërjes, pa dyshe. Ekzistojnë edhe ka mundësi që dikush në përmjet sehireve t'i bëj keq dikujt, por nuk ka mundësi të pa kontestueshme edhe absolute, sidomos besimtari ka mundësi të mbrohet me dhikre, me këndim të Kuranit, me namaze, me abdeste, pastërti e kështu me radhë. Vazhdim tutje, mirë presim një tjetër telefonat. Urnoni. Selam aleikum. Aleikum selam. Ju përshëndesim në studio e hoqën posaçërisht. Faleminderit. Deshta më lidh me temën që diskutoi hoqja që shpjegoi ato thonë që i ka logjika publikue. Deshta vetëm thonë se nuk e di çfarë burr jam, po jam prej aty në burrave që i ndihmoj gruas punë në shtëpi. Edhe koincidencë, sot di kumbler gruas dy gorota, kështu befasi, njëra kumbefasi. Mashallah. edhe kam një pyetje. Pak disponimin e shoqes e ka prish këtu pak në familje, një motër e jamja. E ka pas, na nuk e festuar ditëlindjen e vajzës, vetë po ajo ka ardhur për ditëlindje edhe ka sjell një dhuratë në shtëpi. Cila është përgjegjësia jonë si prind? Normal nuk skuqet me nal, skuqet me qitja shtëpie, skuqet nuk jam pajtuar vetëm atë e kam pranuar shtëpi. Edhe thjesht nuk kena bune asë një loj feste ose një feste kërriti një një po thjesht e kemë prisë që musafet a vëtëon, edhe përsa një rukur me turte edhe kam përdi sot një isha do të qikës e qartë do është ta me ditë cila është përgjësia jonë si prend edhe unë si i zotë i shpi qëfa përgjësia kom paralon për këtë qashtë zotë trujt e kam për dy dhurata po më vjen mirë po mendoj po më vjen mirë që për një mend, nuk është se po bëjmë lajka edhe këtë punë, për atë arsionë ju referova pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, nuk e kemi na trend edhe mod, me thonë, na ju nimojmë grave të shpia. Nuk është mod kjo, kjo është bindje, është din. Me këtë punë dalim para Zotit edhe shpresojmë që kamë na shpërbly. Kështu që më vjen shumë mirë kur ndëgjoj kësisoj, se kjo e bën familjen më të harmonishme. E dhuratat, dy dhurata, njona paska qenë befasishme, elhamdulillah, Allah të shpërbleft, Allah ndërume dhe vazhdo me qenë kështo. Po thotë, ka ndodhë diçka që na e ka prish pak qefin nga se motra i ka pru vajzës, do më thonë hala në këtë rast, i ka pru vajzët dhurat për ditëlindje. Nuk do të mi u prish qefi për këtë punë. Edhe nuk keni ju si prindër kurfar përgjegjësie për arsye se ju nuk ja keni organizuar vajzës ditëlindjen, mirë po që ju ka kujtuar një familjare. Në rastin konkret është halla e vajzës, edhe ja ka ble mbesës vetë një dhuratë, ja ka sjell s'ka lidhje, në emën ditëlindjes, ju duni me thonë, Allah e shpërbleft atë, ja shtoft bereqetin, edhe absolutisht nuk do të më ju prish qefi për këtë dhuratë, o dashtë me e pritë mirë, si musafir, pse më duket ashtu e përmendet, do të thonë sigurisht ka ardhur prej shtëpisë vetë. Edhe o dasht me ndi ju vetën ndërum që motra juaj është kujtu me i bo dhurat vajzës tënde. Mos e nini vetën kesh për këtë punë. Vlazën edhe motra, kretë ju që na përcilni, kësha pas qef një mesaj të cilin tani do t'a them, me mbajtë në mend, me kuptu drejt edhe mundësisht me apliku një jetët tuaj edhe në përditëshmërin tuaj. Muslimanit do t'me jetu normal. Do të me jetu në atërshëm. Zbot nami pëse dikush të thirë edhe të thëtë urime ditëlindja.
Po unë se festoj ditë lindjen, ani mos e festoj s'ka lidhje, po dikush po të uron, po të dëshiron diçka mirë. Thot inshallah i ki edhe shumë vite me fate, me mirësi, me kështu me radhë. Çka ka të keqe? Po të cilëmi shumë natyrshëm edhe shumë mirë se mbi të gjitha janë ato lidhjet edhe raportet krijuar mure, familjare edhe farefisnore. Prekat, paramendo, çite ti tash veten në vend të personit, në vend motrës tënde, e cila sigurisht pa qëllim të keq, po sigurisht me qëllim shumë të mirë. I ka blejnë mesës vetë dhuratë edhe tash ju me pritë me mrolla në shpi, që ka dashtë kjo që nga ka pru dhurata nga se festojmë ditë lindje. E bon me unë i keqë o vla, e mytja, ja mytat të atë vullnetin. Aja ka planifiku e ka mendu të gëzoj fëmijen. Kështu që shumë mirë që i ka sjellë dhurata, Allah i ashtu të bereqetin, mos e merë një tragike. A bon i shpesh dhurata, hoj zhju, se desha të pyës edhe më herët harova. Po, fallaj, nga inspirimi që kini shkrua të thënjin, ka qenë gjatë kësa jave. Tash mos hoxha ka bë dhurata këte javë. Jo, me thonë drejten, këto e kom shkru para se me bo dhuratën, po masani piksa jo inspiru me bo dhuratën. Alhamdulillah, po. Përpiqem, bujarë, nuk është edhe one... Po, natyrshëm. Po them, sigur se tha i vllau që thirin telefon, nuk është se janë buri mirë, po përpiqem. Ndirët, do të vazhdojmë tutje, do të mirëpresim një tjetër telefonat, të shojmë se çfarë pyetje sjell. Unoni. A po, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. A bën një pyetje hoxhës, a është arsyeja pijet gazume të cilat kanë kofeinë, a është arsyeja në islame? E qartë. Faleminderit. Faleminderit. Mos jeti tupi vetë ti. Iku. Pijet gazume, cilat kanë kofeinë, nuk është haram me pijet, gjithsesi. Haram janë pijet alkoholike edhe të ngjashme. Por shiku si pas zërit është fëmijë. Po, këtu tash du. Këtu tash deshta edhe me dalune. Ju fëmijët që na përcillni, nëse baba edhe nana u thonë mos pini pijet gazume, unë e di se fëmijët shumë i kanë dëshirë pijet e gazume, nëse baba edhe nana të thotë mos pi, atër ti e ki obligim me ndigju nanën edhe zban me pi. Shtu e kësaj kur fëmija kopion, pas taj dëshiron të pi e të haj atë që shë e prindin. Vazhdojmë tutje, do të mirëpresim një tjetër telefonator, noni. Selam aleikum. Aleikum selam. Ka mundësi me apo hoqës një pyetje? Po. Për shëndes shumë, e një qëllu, dhe ishta me apo hoqës një pyetje, kam një prind bol, është pak nervoz, edhe agresiv, notën që vëtë dhe janë më shtu se andra. Është shumë agresiv, kishë bo me edhe në kukë, kërqetësi, me të kështu diqka për me qetsu, me fleta, po më nëna gjitha, shumë vjekur farë problemi, asë një pasru, asë absolut, po vetë po tuta po mërdojë, e kam... E qartë. Të të lartë. E qartë, shumë. Po përtu. Një shami, falem dhe i dhe shumë. Falem dhe i dhe pyetje shumë interesante. Mm-hmm. Thot nuk më pengon veç prej frikës për sigurinë e tij apo më i dhon qetësues. Vllai nderuam konsultoj me mjekun, me psikiatrin dhe nëse mjeku thot po, jepi se nuk e dëmton shëndetin e tij ose nuk e dëmton shumë shëndetin e tij, por ndikon pozitivisht çaj të qetësohet s'paku natën mos të ngrihet derisa jeni në xhumë edhe ti ndodh ndonjë e keqe. Nëse mjeku e merr atë përgjegjësiu, ne them se s'ka kur gjë të keqe. E qartë. Ashtë dhe në tutje, mirëpresim telefonuësin e radhës, urnone. Alo, mirë mama. Mirë mama. Alo, vetë. Po, ju dëgjojmë? Po, ta me përshëndetë, hëgjë, mbre. Falim dhe. Mirë se dalë edhe, mi thonë hëgjë që kur po falëna, po më letërin sytë. E qartë. Pashë, falim dhe, hajde. Falim dhe, rëtë. Në lëtojnë sytë, thotë, kërë falem. Tash, nëse është prej përjetimit namazit, elhamdulillah. Nëse është diçka, përmendoj, fizike, pun alergjie ose iritimi prej pluhnit, ose eventualisht mund të ketë njeri u alergjie edhe në, si du mos kurbojmë sejtë dhe po e zomë në tepih, ose në sejtë, ose kështu me radhë, di plot njerëz që kanë alergjinë sintetike të ngjashme, atëherë duhet trajtohet si alergji. A nëse po të lëtojnë sytë thjesht prej përkushtimit se nga njerëz sytë lëtojnë edhe prej knatësisë ose prej përjetimeve të veçanta. Nëse është që kjo, alhamdulillah, falendero Allahun. Nëse ka të bëjë me gjendje fizike, atëherë e trajton si alergji. E qartë. Por nuk po shoh arsye me ushqetësu gjithsesi. Vazhdojmë tutje. A kemi telefonat?
Selam aleykum. Aleykum selam. Dim Sami janë po, hoqës një pytje a mundem? Po. Ka një farë kohë që me thore martesës, edhe du me marrë le nuse me mbulesë. Po. Po, po, ba, kur qysh po za, qysh me mundë me bindë, ose dy qysh që mja zhjur pash. Një këshit për hoqës e kësha dasë. A është këshilla për ty a për babën? Ja për mu. E qartë. Që e mja në babës. E qartë, e qartë. Se nga njerë njerëzit bojar thirin e bojnë pytjen për me ndëgju, shiro asti konkret, thirë djali për me ndëgju baba, ose thirë gruja për me ndëgju burri. E tash është, po me ndëgju është me rëndësi. E burri është të dëgju. Jo, qëllimi është me rëndësina me edit se kujna po ja drejtojmë këshilën, kështu që unë jam shumë, jo vetëm i gathshëm e boj me shumë andje kur i këshiloj e vladët në relacion me prindrit, edhe kur kanë mos pajtime. Edhe si në rastin konkret, thë atune du me e marrë një nuset më lume, baba s'po pajtohet, këshillon mu, po të këshillaj. Kur në asnjë problem, jo thjesht kur kemi, si me thonë, rrjedh normalit jetës, po problem, kriz kur kemi me prindrit, kur në asnjë problem, silja e keqe nuk është zgjidhje. Mm-hmm. Silja e mirë mbetet esencë edhe mbetet pa alternativë. Kështu që çfarë do lloj mos pajtimi që ta kesh ti me prindin tan, me sjellje të mirë mundesh me atë i kalu. Ndoshta, po mendoj ti thash vetit thuj, unë nuk po të them ty, veç ti thuj vetit, ndoshta nuk jam sa duhet i mirë me prindin tim. Do të bëhem akoma më i mirë derisa ta bindi babën që ai mu funi funit asnjë dëshirë mos më aprish, asnjë çef mos më aprish. Do të thonë rrethë dozën e mirësjelljes. Kaç. Kjo është. Vazhdojmë më tutje, e mirë presin telefonusin, urnane. Selam aleikum. Aleikum, selam. Një përshëndes. Falinderit. Edhe kam një pyetje për hoxhën, një këshim për ju, ose për stafin e emision që kishë pas mundësi me gjatë emision të pak të një orë, dhe jo e sënon, dhe në ora 10, se po kemë gjithë shumë pyetje me ndëgju për hoxhës, në diska. Prej 8.45 është emisioni, një orë. Po, për pyetje po mendoj, me pyetje për gjigje. Po, edhe pyetje në këmë, a kishë pas mundësi me ditë cila është koha e duhur për me falë namazin? Në shumë ajete më ndo këtë kolonuar që përmendet namazin kohën e duhur. Cila është e koha e duhur? Ashtë me njerë si që namazin, po, gjatë të shajtë. Po, falënderit. Aleikum selam. Po, pyetje shumë e vend. Koha juridikisht e duhur, tash po e trajtojmë në dy aspekte. Koha juridikisht e duhur për me falë namazin është prej se të hynë koha deri në përfundim të saj, ose deri pak para përfundimit të saj. Ndërsa koha e preferuar e duhur, që është mas miri, është në fillim të kohës, me e falë si të hynë koha, me njëherë me e falë namazin. Qartë, vazhdim të tutje. Alo. Salam aleikum. Aleikum, salam. Deshta një pytje hoxhës, kam të gjuhë, një hadith që pejgamberi alayhis salam ka thënë i përbudhur është ai njeriu që nuk e fiton xhenetin me prindërit e tij. Kisha dashur një shpjegim rreth këtij hadithi. Po, falënderit. Po, është një hadith pikrisht ashtu. Që njeriu i cili i ka prindët gjallë ose njëonin prej tyne nuk e fiton xhenetin me ta, por në mend çysh ka më e fituar xhenetin. Mund ta paramendojmë edhe figurativisht kështu bojar. Ka thon pejgamberi sallallahu alajhi wasallam xheneti është nën kombët e nanës. Tash kanë kimë të afërt se nanën. Xhenetin e kish aty te kombët e saj, pse shkon ti me e lyp xhenetin dikun tjetër ku s'mundesh me mri, nuk çojnë kombët atje. Ose me ndonjë vepër të cilën nuk je shumë i sigurt se mundesh me e bë, derisa këtu te kombët e nanës tonë që e ke xhenetin, shumë kollaj dhe shumë natyrshëm mundesh me e fitu. Edhe thash krejt këtë që Zoti i Madhreshëm e ka bë të lehtë, kaq të lehtë, edhe kaq të mundshme, edhe kaq të natyrshme, e çit shans njeriu me humb, çka më thon atij shkretit tjetër përveç për buzën. Qartë. Vazhdojmë tutje, do të mirpresim një tjetër telefonues turnoni. Selam aleikum. Aleikum selam. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Dashta një pyetje mbi abuzës. Po.
shqyr zotit, femnat ta shi kanë morë drejtat barabarta me neve. Vesh dashtë edhe diqka, qka me që kjo me ma shqygu, gjdo 14 dit për shemë mu bo gruja njeri mirë, e burri gjdo 14 vjet. A ka diqka, a diq fjallë? Falinderit. Falinderit dhe ju, e natën e mirë. Selam aleikum. Aleikum, selam. A ka diqka ti, hojës? Unë po e dëgjoj për herë të parë. E dhone për herë të parë po e ndëgjoj, gjdo 14 dit, qyshke, gjdo 14 dit, gruja me u bo gruja mirë. E burri çdo 40 vjet. Çdo 40 vjet. Ja, nuk besoj që ka kështu diçka. Nuk ka, po menoj unë, nuk ka hapësir në të cilën njeriu arsyetohet mos më u bë burri mirë ose gruaja të mos bëhet grua e mirë. Do të gjithmonë me insistu me u bë i mirë burri edhe e mirë gruaja. Kalimthi kanë mendohet në i gabim, se sigurisht po e themi në vazhdimsi, pa. Të përkryme dhe të pagabime nuk mundemi me u bo, se Zoti nuk na ka kriju me laqe, po na ka kriju njerës, ama nuk kemi hapsir, nuk ekziston hapsira, me thonë, kam vaktune për me u bo burri mirë. Ose me thonë një gru, kam vaktune për me u bo gru e mirë, po pres 40 dit ose aji 40 vjetë. Nuk ka kështu diqka. Vazhdem tutje, inkuadrojnë telefonusin e lavës, urnoni. Alo, mirë mama. Mirë mbrama. Selam aleikum. Aleikum selam. Në të mja bo një pytje ozës. Po. Kemi një dy kushi, po majnë pluma shumë. Edhe pakimis në pengojnë vëllaj, po. Bojnë një bes, po e kemë blinë që fari latja, o. Gjuna mi mytë. Mja mytë kushis pluma ta? Po, na i marrës me fjallë, nuk tonë që të mjekë. O borë e vetë. Tash kushia... Me konë kojshia të në ngu tash edhe me botë t'i nesër mja mytë pluma ta edhin kosh për jamytë ka. Falem diret. Oke, aleikum salam. Aleikum salam. E pas kanë gjeti laqin. Unë s'pedi, nuk kisha thonë që është zgjidhja ajo. Mas fari që ka kam faj plumat për mi mbytë. E di që mundën me konë të bezdes shumë edhe me pengu. Po me mujtë me gjithë i lachin, mos me i mytë, po thjeshtë ata me ikë pe juve. Se di ashtë e mundur, në veç po, që me thonë, po imaginaj. Dë në thëtë, me u gjindë diçka që ata mos me ranë o borën e juj, mos me, po mendoj, mos me bo asi halakama, që është din me bo. Ama me i mytë, po mdo këtë pak e pa vendë. Vazhdojmë e inkuadrojmë edhe telefonatën e fundit, urnoni. Salamu alaikum. Aleikum salam. Dahtë të jetë bërë një pyte hoqës. Po. Për shemë dhe jetë të punuën ndër një punë zyrtare, të letë dhe kush ne e bakshish. A është haram Allah, la du të me mara jo. Me dëshiren e vetë, pa dashit. A mundesh me konkretizu puna që fare mundet me qenë të lute? Për shemë punë zyrtare, dikush me dëshirë të letë diska. E qartë. Falemderit. Falemderit e pjush. Po, hoqë, bakëshish. Unë mendoj se janë disa, si me thanë, kande për e cilës do të mjë qasë kësaj pyetje. Nëse bakëshishi ndikon në cilësin e punës, edhe shërbimit që ofron ai zyrtari, se ai paguhet për me e kry atë shërbim. Mirë po i këshyrë, nëse mlojnë bakshesh, ja kry ma mirë, së mlojnë bakshesh, ja kry shkele shko, atëherë nuk lejohet. Nuk është bakshesh në këtë rast? Nuk është bakshesh, bravo. Ma shumë është mito edhe rëshvet. Nëse dikush donë me të shpërbly për një punë cilën e ke boti, edhe pse e ke pas detyrë, po të talen një dhurat dvogël, mendoj edhe me ligjë është definume, do në thonë sasia dhe vlera e dhuratave, kretë kjo se njerëzit në përgjithsi jenë marë me ate që me mujtë me luftu korupcionin edhe mitëmarjen edhe rëshvetin, qoftë edhe nën ambalazhen e dhuratave edhe të bakshisheve.
Kështu që nëse nuk rrezikon me u bë trend ai bakshishi, ashtu që njeriu, si më thon, sot ta jep ti se ke prit, por nesër ta jep edhe nuk befasohesh, mas nesër ndoshta e pret. Ditën e katërt me bomës me tallon ti thua valla si ja kry punën, atëherë kjo rrezikon me u shndrrun diçka negative. Kështu që duhet me pas kujdes. Konsideroj se dallon bakshishi që nga njerë u alon kamarierave, nga se e kom digju shpesh edhe këtë temë duke u debatu, unë konsideroj se bakshishi që u lihet kamarierave nuk ka ndonjë të keqe, të e pas parasysh se ajë deri sa të shërben nuk ka me edit, nuk e din, në asnjë mënyrë nuk e din a kemi lonë të i bakshish apo jo. Kështu që shërbimet e tia janë në atë nivelin që ta kish bo, pavarësisht epilogut. Në këtë rast ti e len një, po mendoj, një dhurat vogël, nuk ki problem. Por ato pun tjera zyrtare, unë kisha pas qef me konë pyetja ma konkrete për një pun të caktume, ndoshta shumë ma letë kishim me dhonë përgjigje, por jam fuqishëm për atë që të mos bëhet trend dhe tradit nga se ti sot mundesh me qenë shumë ndershëm, por nëse bëhet, si me thonë, regulli pashkruar që valla më filan sportelin ose më filan zyrën, aty me bakshish e kryen punë, nesër mundet me ardhë dikush i cili pa bakshish pastaj nuk kryen punë. E kjo gjithsesi nuk është në rregull. Qartë. Ne kështu erdhëm deri në fund, faleminderit. Faleminderit aty mirë. Dashur miq, tu erdhi fundi e emisionit të sotëm për të sërimet. Faleminderit që na ndoqët. Mirupafshim.